për rregulloren, mandatet dhe imunitetin ka debatuar sot mbi kërkesën e opozitës për heqjen e mandatit të deputetit socialist Vullnet Sinaj. Opozita e akuzon se ka përfituar fonde publike, ndërsa Sinaj deklaroi se nuk ka marrë asnjë qindark nga buxheti i shtetit. Se ke kërcënuar deputetët. Demokratët ulën në tryezën e Këshillit për rregulloren mandatet dhe imunitetin me një dosje që sipas tyre provon akuzat në adresë të deputetit socialist Vullnet Sinaj. Ky është më rënd akoma. Sipas opozitës, Sinaj ka përfituar përmes 9 kompanive të tij në pronësi dhe 5 të tjerave si aksioner kryesor, para nga buxheti i shtetit në kundërshtim me kushtetutën. Gjatë periudhës që zoti Sinaj ushtron mandatin e deputetit, ka përfituar nëpërmjet 9 kompanive të tij të ardhura nga buxheti i shtetit në një shumë totale prej rreth 37 milion lek, në kundërshtim me ndalimin e parashikuar në nenin 70.3 e kushtetutës. Por teksa pakica i kërkon heqjen e mandatit të deputetit, Sinaj mohoi të ishte përfitues i fondeve publike, duke deklaruar se jo vetëm pagën e deputetit, por edhe pasurinë e tij të siguruar përpara se të përfshihej në politikë, e kishte vënë në shërbim të njerëzve në nevojë. Nga e gjithë kjo farse e madhe që është mbarsur, 32 milion nga këto janë rimbursime të tatim fitimit dhe të TVSH-s nga disa biznese të mbyllura. Dhe kjo është me ligj. To ishin lekë të biznesit, nuk janë lekë të buxhetit. Jo, kam bërë biznes kur jam bërë deputet. Kam qenë biznesmen 20 vjet. Dhe në politik kam hyrë për të dhënë kontributin tim. Sa dhe rrogën time të deputetit nuk më ka shkuar që ta merja për veten time. Por e kam bërë donacion për njerëzit në nevojë. Si nuk e gjete, zoti Bardhi, 100 milion lekë të mia të dhënë nga llogaria ime personale për buxhetin e shtetit në situatën e tërmetit në Shqipëri. Për kolegët e tij të majorancës, pretendimet e opozitës janë fyese dhe të pabazuara në dokumenta. Pasi sipas shumicës, Sinaj është verifikuar të paktën 10 herë nga ILDKP-ja dhe Kuvendi. A e keni ushtruar ju pushtetin tuaj politik si deputet për të shitur letër higjienike për gjykatën e X-it apo Coca-Cola për Çer dhe Y-n? Kjo unë, as biznesi nuk ka shkuar të bëjë tenderim. Janë institucionet që kanë ardhur kanë bërë atje. Po, për momentin, ka shet Coca-Cola, shet detergjent, kanë ardhur kanë blek Coca-Cola dhe detergjent. Por gjithmonë ka një urdhër prokurimi. Për të njohur me akuzat e opozitës, deputeti Sinaj kërkoi më shumë kohë çka u pranua nga Këshilli. Duke marr parasysh kërkesën tuaj për të shqyrtuar dosjet, por dhe drejtën tuaj për të patur këtu përfaqësim, unë gjykoj që këtë seancë ta shtym, por jo më vonë se data 18 shtator.